I kemi sjellë një dhuratë Edi Ramës. Meqenëse këto 13 vite i shkreti nuk ka marrë asnjë dhuratë, ne, stu, ne studentët në protestë kemi menduar një dhuratë speciale për Edi Ramën. Ope! Edi Rama! I dashur zoti kryeministër, ky është një kostum burgu nga më të mirët që ka gjithë bota. Dhe ne studentët në protestë kemi sjellë enkas për ty. Ta garantoj, në behar të mban shumë freskët dhe në dimër të mban shumë ngrohtë. Por mos u mërzit sepse ne kemi menduar për shumë gjëra të tjera. Dhe kjo është dhurata e parë! Një sapun, të më falësh zoti kryeministër, por do të duhet ta ndash bashkë me Erion Veliajn. Por gjithashtu, të kam sjellë edhe një qese me miell. Sepse e di shumë mirë që do të marrë, do të marrë malli të gatuash ndonjë byrek. E ke miellin, bio, direkt nga fshatrat e Korçës. Kam edhe dy dhurata të tjera. I kam sjellë edhe një prizë. Duroni, duke qenë se i kanë mbetur 2 a 3 qime floku nga hallet e popullit, unë i kam gjetur një zgjidhje për t'i hequr dhe ato 2-3 qime. E mor zoti Edi Rama, a e shikon çfarë populli jemi, a e shikon çfarë zemre kemi. Ta mbash gëzuar, e mos dalsh kurrë nga burgu.